Transmeton të Bariu dhe Ibni Kethiri dhe të tjerët, thot se një grup prej mushrikve me një rast tjetër, ku në këtë thot ka qenë edhe Walid bin Mughira edhe As bin Waili, kanë ardhur te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe i kanë ofruar disa negociata, disa mundësi, oferta që ai si ta le fen islame, e ndër ato thot është edhe ta bëjnë më të pasurin, edhe ta martojnë me gruan më të bukur, apo me beqare, më thënë më të bukur, dhe me kusht që ai mos fol keq për idhujt e tyne. Por kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e refuzoi një ofertë të tyre, atëherë ata i thanë, po së paku o Muhammed, ta bëjmë që një ditë ta besojmë apo ta adhurojmë Zotin tënd, e një ditë tjetër ta të i bashkë me ne të adhurojsh Zotin ton, idhujt. Atëherë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, lidhur me këtë, i zbriti ajeti apo surja Al-Kafirun, kul ja e ju Al-Kafirun, pra thua ju o Muhammed pabesimtarve, o ju pabesimtar, la e abudu ma të abudun, unë nuk adhuroj atë që ju e adhuroni, pra unë nuk adhuroj putat apo idhujt, wa la entum abidun e ma e abud, e as ju e adhuroni atë që unë e adhuroj. E kështu do më thënë ajetet vazhdojnë, pra lekum dinu kum uali e din, më në fund ju mbanja fen tuaj, pasi që me çdo kusht vazhdojni, doni të vazhdojni në gabim, atër ju fundi fundit e keni atë drejt që me zorë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka quajtur ata, ajo është e përgëzues dhe si harriques, vetëm ua tregon dhe nuk është e dominues me çdo kusht ndaj tyre që ata me çdo kusht ta besojnë. Le kum dinu kum, ju mbaja fen tuaj e unë e mba fen time. Pra, kështu, si pas disa transmitime e tjera, përsëri ata kanë tentu që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ta largojnë, duke i ofru mundësi të ndryshme, alternative të ndryshme. Bie fjala ja kanë ofru edhe të bëhat lider i tyre, me ato që të japën pasuri. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, përgjigje e tij ishte, ma bi ma të kulun, ma gjitu bi ma gjitu kum bihi atlubu amualekum. Nër tjerash, thot, ofertat që ju mi ofroni, këto bjen poshtë, sepse unë nuk kam ardhë me atë që kam ardhë, dhe më thonë, nuk jam i dërguar dhe nuk e them këtë që u a them juve, pra besimin që u thrasë në besimin në Allahu Xhaleshanuhu, me qëllim që, pra nuk kam për qëllim pas kësaj, që të arrij deri te pasuri tuaja, pra të më pasuroni mua ju, e as të arrij autoritetin të ju, e as pushtet, por po u them se kjo është që u a them juve, është se Allahu Xhaleshanuhu më ka dërgu mua pejgamber dhe më ka zbritur mua libër, e unë jam përgëzues dhe si harriques, unë e zbatoj obligimin e Allahu Xhaleshanuhu dhe u këshilloj juve, nëse ju do të pranoni këtë që më është zbritur mua, kjo do tjetë fati juaj në këtë botë edhe në ahiret, pra do të keni fat. Normal në më thonë për Ameri sallallahu alaihi wasallam u tregon se do të kese më pas, do të kese edhe qlirime, do të kese edhe pasuri,
Pra, edhe pse nuk është qëllimi kjo, por u thot atyre. E nëse ju refuzoni një gjë të tillë, atëherë unë thot do të bëj durim derisa Allahu Xhaleshanuhu të gjykoj mes meje dhe mes jush. Pra unë do të vazhdoj në këtë dhe asesi nuk pranoj ato negociata tuaja. Atëherë ata kur e kuptuan se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me çdo kusht vazhdon në besimin dhe në thirrjen në Allahun xhaleshanuhu, në fen islame, atëherë ata i thanë, pra në shenjë tallje tash, pra fillun të tallen. Pra kur e kuptuan se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me çdo kusht nuk i pranon ofertat e tyre, atëherë fillun të tallen dhe gjoja se po kërkojnë diçka që është e, më thonë, më të vërtet e pamundshme që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ta bëj, apo gjoja se po e kërkojnë diçka që nëse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u afron, ato do ta pranojnë të vërtetën, gjë që nuk është e vërtetë kjo, por ata e kanë bërë vetëm për të tallë dhe për të vazhduar në tallje me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam dhe i kanë thonë. Pra pasi që qenë ka kështu, atëherë thot, lutë Zotin tënd i cili të paha dërguar ty, pra në shenjë tallje, ai thot, ne të na i shëndroj këto kodrinat apo kodrat e Mekës, të cilat janë shterpe, të shëndrojnë në lumej, të rjedhin lumej këtu. Një loj si kur lumejt e Shamit dhe Irakut. Lute pas të Zotin tënd, edhe që të kemi edhe palate, që të kemi edhe arka prej arit, që të kemi edhe argjend, do dhe të pasurohemi, thot, nëse ti një gjëtë të tilë në i mundëson, atëherë thot, ne do të kuptojmë edhe do të besojmë se me dhe vërtet prej Zotit tonë të paske këtë. Por, për Ameri sallallahu alaihi wasallam, pasi që kuptohet e pas ata, edhe prej kontekstit të bisedës të tyre, e pas e ata vetëm metalje ka një gjëtë të tilë, edhe u tha, ma e në failun, apo ma e në bifailin, wa ma e në billedhi jesalu rabbehu hadha, unë nuk e boj një gjëtë të tilë, dhe unë Allahu Xhaleshanuhu për një gjëtë të tilë nuk e lusë. Pra për ndrallat tuaja, pra për një jetët tuaj që nuk jenë të pastra, po vetëm e keni metalin një gjëtë atil. Pra, më në fund, pas një bisede shumë të gjatë, ende kanë bisedu, i thanë, po, ne e kuptuam se ty ti mëson këto gjëra ai Rahmani, jenë talë, dhe më thënë me Allahu Xhaleshanuhu, se Muhammedi sallallahu sallam, dhe më thënë, i ka thirë në besimin e Rahmanit, dhe më thënë të Allahu Xhaleshanuhu një emër për emërve, të Allahu Xhaleshanuhu. A dhe të jenë talë, kanë thënë, po, ne e dim, në shenjë talë, se këto gjëra ti mëson një njeri në jemame, të cilin e quen Rahman. Pra, vëllahi ne, jenë betu, dhe më thënë, gjëja sa ta, ne nuk besojmë apo nuk i besojmë Rahmanit asnjëherë dhe na arsyeto për një gjë të tillë dhe ta dish se gjëja se na arsyeto do të thonë në shenjë tallje dhe ta kesh të qartë se ne ty nuk të lëmë rahat deri në fund ne do të kundërshtojmë ty. Pra, ti nuk do të jesh rahat asnjëherë prej nesh.